Katër vajza jetime dhe nëna e tyre në fshatin Kumand të bashkisë Roskovec u duhet të përballojnë jetën me vetëm 40.000 lekë të ardhura në muaj, pasi bashkia u ka ndërprer ndihmën ekonomike që vajzat merrnin për shkak të vdekjes së të atit. Alketa Lamo, nëna e ve e 4 vajzave jetime, tregoj se bashkia i ka ndërprer ndihmën ekonomike pasi ajo nisi punë në fasoneri. Po, u trajtua me ndihmë nga bashkia, u trajtova edhe një vit pasi isha në punë, edhe një vit në basi isha në pun, trajtova, pastaj në 10 orë më ndërpre. Në 10 orë 2023 më ndërpre ndihma ekonomike. Për këtë vit nuk po e marim më, aplikova në Qershon, prap nuk e fitova. Edhe... Qëfar u tha bashkia? Nuk je përfituese e ndihmës ekonomike, më thanë. Gjyshërit e 4 vajzave të miturat, teksa tregojnë vuajtjet e mbesave të tyre, shprehen se ndihma ekonomike është ndërprerë për arsye politike. Se unë vetë jam socialist, po. Edhe gruan. Kurse dele vorë që më dheqë, ka në mbesat, ishë demokrat. Këto ka fiksurim të tërëm. Kaqë. Ti thua që përkrajnë i e ka nejgjur thjesht se ka qenë demokratët. Po, dhe mund dhe shi, dhe mund dhe shi, se po. Punë qeverin, di punë qeveris, e shë punë qeveris. Edhe e si përfundim, thonë që ti mulon me këtë rogë që merë, edhe nuk e përfiton të atë, ndimin ekonomike. Sa fëmi ka nusja? Ka 4 qupa. Familia Lamo apelon për ndim për të siguruar shkollimin e 4 vajzave të miturat, të cilat janë me rezultate të mira në shkollë.